E gjeti mbas Shimshirit është një nga 16 tregimet e vëllimit tregtar flamush që koliqi botojm 35-ën në Tiranë. Në këtë tregim do të gjejmë elementet modern, dukurinë e epifanisë, ndikimin e nënvetëdijes, aq në modë kjo në vitet 30, si dhe elementet romantik, sentimentin, paraqitjen idilike të zakoneve shqiptare, dhe padyshim si në pjesën dërmuese të tregimeve të koliqit nuk do të gjejmë ndonjë ngjarje për të shënuar. Dihet se ngjarja e subjektit në tregimet e koliqit është krejtësisht e parëndësishme, rëndësi ka përjetimi i brendshëm i situatave. Tri nuse i fliteshin vik gjinaziut. Për disa arsyena që slypset këtu me rjeshtue, a i nuk pëlqen të asë njëndër të trija. Dëshiron të me marë një të katërt, pashkën, të bije në pjetër a brashit, e cilja non se ban të atemën katundarje, për mblidh të në vetë shumicën e cilsinave që viku lypte ngruet vetë. Mbas martese, a i dau të athirte paskalin, jo pashk. Ky emën asaj kish mbetun trashgim prej një gjyshje a katra gjyshje. E para gjë që marrin vesh që në hyrje të tregimit është se Vik Gjenazi është në moshë martese, sepse po i bëhet shkuesi si mblesëri për tri vajza. E dyta që është i lidhur pas traditës së zakonit, sepse po prit i bëhet shkuesi si pra e pranon atë, madje edhe të katërtën pashkën që u avë përballë tri të tjerave, e pëlqeni jo se kishte ndonjë ndjenjë për të, por se kishte cilësina që ai lypte në gruat vet. E fantazojmë këtu e urtë, e sjellshme, lanene të shpejta të tjera të këtij lloji. Së treti vëmrej që është njëri me mentalitet provincial, sepse i vjen turp nga të qenë i tillë provincial dhe përparimin e shek tek modernizimi i emrit të gruasëve të ardhshme nga Pashk në Paskalin. E kuptojmë këtë edhe nga ironia e lehtë e Koliqit kur thot se Pashka suba Paskalin. Por Pashka suba Paskalin. Pjetër Abrashi si dha vajzën e vet Vik Gjinaziut kur ky e lypi zyrtarisht me anën e një shkuesje. Djali që se prit të atë refuzim mbeti keq edhe e la në mos për do kohë mendimin e martesës. Pra Vik Gjinazi është tipiku i shkodranit tradicional që pret dhe kërkon të martohet me shkuesi duke zbatuar traditën dhe zakonet deri në fund. Deri këtu është pjesa para prirëse e tregimit që na prezanton me karakterin tipin erojt në kërkim të një nuse dhe më tej të zhgënjuar prej dështimit të përpjekjeve jo prej martesës ide. E la mendimin e martesës të paktën për ca kohë, jo për gjithnjë. Ky zhgënjim ndoshta për të theksuar më tej se sa më e fortë është ndjenja se arsyeja tradita e zakonit. Se kur e gjen ndjenjën një 4 muaj më vonë, haron dështime zhgënjim dhe fejohet pa një pa dy. Kjo ndodhte në fillim të frorit. Ani mirë ka mbarimi i majit viku u fejue. Me ke, as me ato trije që ju flitëshim pa pra, as me pashkën, me një të pest. Kur u martuet që ditej se si nuk i ra në mend se i erdhë mendimi me gjetnuse, për këtë pestën, e cila kishte lind me qenë grua e tija. Por se nodh shpesh që gjane kushtueshme kur e kje gjithmon parasysh, fillon mos me e çmue, habitesh e kërkon gjithka pa u kujtue se rinja ty para teje. Ra perdja me kohë për vikun, a i su hutue e kreu pun. Deri këtu, Koliqin a i ka thënë të gjitha qëfar do të shtjelojnë të regjin. Edhe habim për atë që e ke pranë dhe nuk e ke parë, edhe shpjegimin që kur e ke përdit parasyve nuk e çmon, nuk e vën re, sepse të zhbërtash me rutinë, edhe rënien e perdes nga syt për ta parë për herë të parë ndryshe. Besoj kuptohet që bëhet fjalë për dukurinë e epifanisë, shfaqja në një dritë të re e asaj që ke pasur përditë para syve dhe shi për këtë shkak e ke kaluar pa e vënë re. E pra kjo e pesta nusja e vikut, duhet jetë dikush që ai e ka pasur gjithë jetën para syve, por që kur nuk e ka parë me atë sy.